Kombinimi i drogave të ndryshme dhe mënyrat e përdorimit të tyre në Evropë bën një kërcënim në rritje për shëndetin publik, kështu thot një raport i Qendrës Evropiane për monitorimin e drogave dhe vartësisë, sipas të cilit konsumatorët janë të ekspozuar ndaj një gamë të gjerë substancash psikoaktive ose formave të ndryshme të kombinimit të tyre. Prania e substancave të ndryshme në treg, thot raporti, ka çuar në një multipërdorim të drograve, që është konsumi i disa substancave njëkohësisht ose vazhdimisht. Algumas alterações nas tendências e nos padrões de consumo. Kemi disa ndryshime sa i takon trendeve të konsumit dhe stilit që karakterizohen nga multipërdorimi. Pra, njerëzit përdorin disa substance në të njëjtën kohë, duke u ekspozuar tërësisht ndaj përbërjeve të rrezikshme. Po flasim për substance të paligjshme, ato klasike, të reja, por edhe substance të tjera si medikamentet apo alkooli që janë shumë të rrezikshme. Como álcool é um padrão de elevadíssimo risco. Raporti vënë në dukje rritjen e përdorimit të drograve tek banorët e vendeve të bllokut, me 22 milion persona që përdorin kanabis, 4 milion kokainë dhe 3 milion droga sintetike. Agjencia thotë se kjo situatë, kombinuar me ignorancën në rritjen mbi natyrën e drogave që përdoren, po rrit ndjeshëm kërcënimin ndaj shëndetit të qytetarëve.